Mi shte emisionin të nzoj, jemi me rubrikën 7, si që dini tashmë. Rubrika 7 realisht rezervan emrat më të përfolur dhe emrat të cilët kanë interes të jashtëzakonshëm publike. Me neve sonde kam kënaqësinë e veçantë që të ftuar e kam aktorin Besart Zeneli. Besart, faleminderit për kohën dhe gatishmërinë. Faleminderit për ftesën, kënaqësia është e imja. Realisht të qysh prej eksperiencës tonë daljes nga Big Brother, ku pas shumë qef me të pas në mision, pikërisht përpas që je aktor i mirë për sinqeritetin dhe njerëzillokun që të karakterizon. Faleminderit për komplimentin. Kjo qen ajo që më shumë vlerësoj se gjithçka te dikush njeriu, kështu që të përzoj. Faleminderit shumë, faleminderit. Qysh ka si eksperiencë? Po nisim prej aty për me kalu tutje të është eksperiencë që ja preferoj se cilët që është në gjendje të mirë dhe stabile psikologjike, okay. Se mu ka dukë si një farë trajnimi i psikologjik, një farë kalitje, kësha me thonë me mentalitetit njërit, mendësis edhe soki që ndryshmëri si njëri në aspektin psikologjik, sa je i motën, sa mund është me mëri që ato, kur jenë kushte pak ma tjerë zakonshme, në që ato se besën që i. Nëse ku menu jashtë që jem njëri qetë edhe sene, ku më posë shef me sfidu vetën, a jam për një me njëri qetë. Me vërtëtsu. Se normal jashtë i mund është me u shmongë se cilit konflikt. Pëthuj se cilit. E aty më rana ki me u përbol me njerëz, me energji negative, se ata zakonisht lejtarë që e kanë gjithë si formatë dhe jenë hi, ata jenë hi me lujtë. Edhe ata, kur jenë qunë mëngjez, dhe jenë qunë mëngjez, më të nga cmu. Edhe e kumë ditë paka shumë si format e kumë gjufë, që e kumë për cilë, e kumë ditë që ka më nxetë, po thjesht eksperienca e të përjetuarit është të dalën me ato që ki në i farmenimi për një format tjilë. E bukra kësa ajo është për posë të mirave që të sjellë kjo format, ato jenë momentale, mundë në më hargju, por që ti jetë ash një nga aktorët rezident të teatrit për dëjebës. Një gjë e bukur. Po normal, është gjë e bukur, në aktorët zakonisht e dojnë teatrin ma shumë se so filmin, se so kamerën, mu i me thonë. Për shkak të mirav që i ka shpirtnisht edhe artistikisht që t'i jep teatri. Se na lujmë serialet ndryshme, jenë komerciale dhe është problemi t'i shkolluash. Edhe për me lujtë në serialet, zakonisht dush me dollë jashta kriterev që t'i mësën shkolla. A po? Po, jenë shumë loja që në aktrim nuk bohë, në aktrimi të regu, se bla bla mësë t'moj lëzërata për aktrim. E në serialet i dush mi bohë. Për shambull, fatmirësisht në aktor, mujna me u përshtot edhe me marrë një papë mirë edhe sene. Po aty që të flenë zemra dhe të ke fundit që të përmbush artistikisht është teatri. Edhe filmi mështë të nashkëlloj, se filmi ka vepre artistike filmike. Absolut. Po, zakonisht ato bu prodhën pak ma rolë edhe ka shumë aktor, nuk bjen me marrë pjesë në për shumë filma, edhe nuk mund është mu përmbush. Pjesa teatrit është ajo që si produksion është ma i lirë edhe ka prodhën ma shumë, edhe artistikisht të je shumë një shumë jenë. Besart, rubrika 7 është ideume, konceptume, këtu janë më shumë se 10 pytje, po besaj një 10-12, po ti vetëm 7 kemi tërhek edhe mi ledzu i ledzëm vetë përgjigjës vetë. Shtu që me sinceritetin që të karakterizon, po si në telebingo, po. Gjithëto pat janë në mikser, komisionin ka vëtetuar, loja mund të filloj. Dhe është numri parë. Kemi dhuratat të ndryshme, ishala je edhe me fatë. A, dhe kështu fitën një qka këtu? Po. Pytja parë. A keni refuzuar ndonjë rol, dhe nëse po, pse? Fatmirësisht, nuk më karo me refuzuar asë një rol, nuk po mëj me... Po flasim, qoftë në seriale, qoftë në filma, qoftë në teatr, tuk e ep në e rol që nuk e ki gjithë vetën, nuk u konë ndoshta e karakterit tënë, nuk u konë e jotë. Realisht është problem për shumë me tëra me refuzuar, se zakonisht regjisor të na lypin këgja të gatshëm. Të lypin të gatshëm, të kam po, të shkuj rol të shkanë, pikur të nxë e ja qëllën edhe dëmëm nësi aktorë kina qef pak mu sfidu, nuk është që nga bjen mu sfidu. Se të merë hazër, për shumë unë jem qelle, kom një pomje, të lenë me lujtë mangup, me njëri ma tegrë, sene, gjithë që edhe nuk është që së mpëlqenë personajët negative, se kanë mundësi me lujtë edhe me shprej vlera artistike ma shumë si aktrim. Edhe nuk është që më karon, nëse më karon a një mujë mësë më kujtu, që është je kohë, që është je pagese, po jo, diçka që me thonë që kjo rëllë që shtu edhe nuk për më pëlqenë. Qëllin rëllë nuk e kështë po kur? Keni ledzu shumë shfaqje, keni ledzu shumë... Po, është problem, se nërmal nuk më karo diçka në dorë që me thonë vala që kjo se shaluj që të rëllë. Se soma kompleks, soma nështa edhe i flist më dohë në ledzim, a i ka shumë a shumë vlerë dhe mundësi për më praktrem. Edhe për që ta po thëmë nuk e di, nuk është diçka që më karo në erë me refuzu për shkakt për mbajtjes së rolit. Okre.
Folem edhe më herët, në seriale zakonisht artistikisht nuk është që ja vlej nëse përmbushesh, për shkak se çashtu e tregu edhe jam shumë fajn me atë pjesë. Po, nuk është që përmbushesh. Serialat e na komercial që tash janë pedestalin më të natë. Po, që kjo është e mira se të urrit shikushmëria, rritet buxheti edhe rritet përkushtimi për me prodhu produkt edhe komercial edhe artistik. Edhe rritet mundësia për aktorë që edhe më përfu. Shumë e mirë, shumë e mirë për aktorë. Nice. Pyetja e dytë, Besar Zeneli. Vërde. Të gjitha topat janë në Mixer? Po, jo. Vërtetu. E vërtetu. Një, komisjet, aki, qau. A kom, i vërtetu. Pyetja e dytë. E, okej. Në qëfar mënyra është mendoni se ndryshon aktrimi në teatr nga i filmit apo televizionit dhe si përshtateni mes tyre? Kjo mënyra që ndryshon teatri është kryesoria që ndryshon është pe filmit dhe pe çka ka me realizim. Me rekord, do të thonë me kamerë është te performanca live. Ti performon live, në teatr je live. Mundësit me gapu janë më të mëdha, mundësit me marrë emocion. Po. Edhe feedback-un e merr çati. Ti nuk ke nevojë me prit me dal seriale, me kështu në YouTube çfarë komente ke marr ose filmi ose çka do të qoftë. Ç'kjo është ndoshta dallimi esencial edhe që të bën me dashnë shumë teatrin, se e ti e krym provat edhe ki një regjisor 4-5 dit, 2 muj, 3 muj, varët sa, edhe ato e ki shef. Por në momentin që është premiera, janë njës me lujtë, s'ko më shef aty të jesh shef i vetës tone, edhe njështë kërë gjazat i qasoj punë në qetë, e bo se s'ki mo asë një indikacion e ki ndorën tone. Që fa ndjesi është me pa gjithë publikun të atër, që në qënë kome për Duartë Rukasi? Po në fakt, si na realisht është kjo lidhët nështë takështu me dashnim për arti nështë se ti e ki një farë nevoje, një farë dashni e për publikun. Një farë mënyre i bjën të dashni edhe për publikun. Ki nevoj me më bo publik njëri. Se lidhët, se ti dëmonë një është shumë i më varën për i publikut në teatr, edhe në momentin që ti e merë Duartë Rukitjen, eshe në pak të gjatë shfaqës, unë e paka shumë i për cilë energjinë e publikut. E vrej kur është të ju pëlqy, e vrej kur jenë të e prit mirë, se dhe dramën nuk mund është me vrejt shumë për shkak se nuk ka reagime si në komedi. Në komedi e merë me nërë feedback-in, adin kështë shumë me nërë për nërë. Qëtë në sekundë? Edhe të nimojnë shumë. Një farë njëre ti publikun e ki partner në skemë. Në aspektin pozitiv. Mundët me konë negativ nëse nuk je profesionalisht i përgaditën se në për premjera din artistat në ndryshëm, me t'jep një farë energjie, kështë s'pju pëlqen shfaqeja, ta qelë telefonin të e këqyr shfaqen, është në rendë par ullën. është në rendë par. Po edhe, abde mundët me përdorë. Ka rallë, fatmirësisht, po ka. E, kur të shëtë u knasë publikun, e merë një feedback edhe t'i knasë është ullujt. Filmi, shkurt. Filmi, ka të mirat e veta, tani që dalëm për teatrit, është se mund është me i bo njonin për dubla, mund është me i bo shumë mirë, edhe i metët. Metët në film, metë si vepër e jotja, metë një rol, për shumë ka aktor shumë të famë shumë dë vjetër që një stref begulli me emën, po unë s'kumë rime i po veprat e ty në teatrale. Ata unë veqë njës, si njërës, si aktor shumë dhaj, artistat në vaj, faru ku në po, në teatr nuk i kumë po, për shumë faru ku kumë ri, edhe në për filmam i po. Po kur i përmenin shumë me lavë dhe të më dhe zakonisht flasin për projekte teatrore t'yne, edhe unë nuk kumë rime i po. E filmi ta jep një farë pa vdekshmëri e kështu argumentuse. Edhe normale ka pjesën e vetë, është merë buj ma shumë, shihesh ma shumë. Ka vullet, aty që ndronë vullet për gjithmonë. Po, e bërë një skendë mirë, del një reagimi mirë, buhet sejva jo. E në për premjera, repriza, te ki një farë nivelli shumë e mërin një nivell të aktrimit, po repriza për reprizës dalën, këtë në vërët për që ati dëstynimit për publikut, ka reprizë që bërë shumë mirë e lunë, po e që gjithë në repisën e kapë. Ne kemi pas rastin e mirë si popull që kemi pas Bekim Femi jonë. Po, Bekim Femi jonë. Bekim në fatë mirësisht i ka veprat filmike që edhe i një o medim. Ato mujmi apo, po kemi edhe shumë aktor tjerë që ndështë nuk kemi pas mësimi pa të atër. Po, në fatë mirësisht profesorat nga tregojnë e sene për vlerën e tyneve dhe i vlerësojmë, kemi pa dhe në filma. Po, zakonisht kur livdojnë shumë, livdojnë për rolet teatrale që unë s'kina mërimi. Pytje për mbajtësore. Që është e kënë naro me diskutu kështu lafës se koti kërë bëm pak ma erët. Cili është mendimi juar për rëndësin e medjave sociale për karjerën e një aktori sot? Po, tash për marim me mujt me integru edhe së drejete sociale një aktor. E ka ma të letë rrugën? Është ma e letë mundësi për më patë regjisor, qoftë Shqipni, Maqedoni, të skenarista. Por, rjetet sociale kanë të mire në vetë, zakonisht në promovimin e punëve që i banë. E para është që shirë që i aktor, për një aktor për shumë, shirë që i aktiv, jetë të punu, pas ta në senet ndryshme rjetet sociale, si Facebook, TikTok, që e në këtu.
varësisht se a vendosti vet me plasu. Me plasu. Dhe normal që shihesh më shumë te regjisorët, që kjo është e mira e rrjeteve sociale për a jetu me e pa punën. A jetu... Nuk e përdori, me thonë drejtën rrjetet sociale, Instagram, zakonisht më shumë. Zdi që tweet që ajo, të pikët që ajo, edhe tweet që ajo, story e më shumë postaj. Okay. Edhe, po nuk është që kum postu në erë me menimin që se shësim jetë marketingi. Fatkeqësisht të në personalisht nuk kem najfarë nuk kem shfrytëzuesi mirë i rrjeteve sociale, nuk di me i përdor për të mirën të am, thjesht e bëj për me postu çfarë bën këtu. Për shembull, tu e di që më do jep kohë një rinit fantastike, po, shkoj. Janë njerëz. Mund të shmo hap live-in para teatrit, më ftu krejt. Hajde ne për çfarë po, përdorim? Për çfarë përdorim? Po për këtë do të më përdor dhe ide shumë e mirë që kam shfrytëzuar për shkak se mas bigut, kum pas qef që nëse më rrinë një fam, me orientu publik me morëm në teatr. Me shfrytëzu për të mirën e përgjithshme, jo vetëm për të mirat materiale. Individuale. Pyetja katërt. S'po foli si ne dol vot. Jo, ama mi po m'pëlqen se zakonisht ka tendenca ashtu të mështime shtena me kesh, a vërtet. Ja, to nuk. Ma po ke ti kastrat. A këto ma vike kur të bëhet shtena me kesh. Po nuk di më shtinja. Si më thon ato me kanikët hajt në Romaulën. Nuk kem nevojë. Pyetja e katërt. A. Cili është vendimi më i vështirë që keni marrë në jetë? Interesante kam një problem me këto pyetje që janë shumë. A ka një vendim vështirë që ke marrë? Që e penduon është ose që të ka dalë shumë mirë, që i kon skeptik që pe bën çat pe merr çat çat vendim, po që të ka rezultuar me kon sukses shumë. Një farë sistemi i trunit shumë funksionon mu, ma lejon për çata edhe jam i qet, se nuk i marr senet me stres. Edhe për çata nuk është diçka që më ka dukë vështirë. I besoj shumë instiktit. Okay. Edhe kur më pëlqen diçka i besoj shumë edhe marr vendim edhe mu i menu veç çitash për çitash them, për shkak të them vetit, bes për çto s'kemi rrobë më pishme për jetë. Vendimet duan që i ke shkuar aktrimit? Po. Po deri sot fatmirësisht i kam vendimet e kam shumë shumë ka do kur vendimi kesh për shkak se e kum dit çat dit se zakonisht ky vendim është i vështirë për njerëz që nuk kanë kohë me prit edhe do të më kop me a, nuk kop me jetën. Ai dimë se kushtimisht besart. Se ka shumë aktorë një shumë shok që kanë kryer aktrimin po sot jam pishmon se nuk e kanë ndoshta as edhe një ftesë për me kon pjesë, qoftë në ai filmi, serialit ose teatrit. Fatmirësisht, për shkak mund ka ecë pjesa e teatrit, edhe jam i lumtur tani profesionalisht dhe kam egon e përmbushur profesionalisht. Edhe jam shumë qell me këtë pjesë, jam shumë i kënaqur. Po nuk i kum aktrimit kur i hin zakonisht i hin për i bin pishmon për shkak të mjeteve financiare se nuk ti bjen shpejt. Nuk si. Po unë kam ditë që kam marrë një ditë që unë për shkakun pagunat për mi si rrugë e shtetit që i kanë rritë rrugat e sena, dalë për mi mesatare edhe e punoj pasionin. E çfarë do sakrifice një vjetë, dy vjetë, tri vjetë, çfarë do sakrifice që e kumë bu për më smjë shmongë profesionit që e kumë doshtë, së djavlenë dhe u paguaj e pjesë. Edhe për që ata nuk, kur e du një diçka nuk është, për që ata nuk më do këtë vendim i shtirë. E marrë me pas stres, buhët, nuk i marrë nga të zemë në senet. Kështu që vendimi i vështirë. Vendimi i vështirë. Për zakonisht vendimi i vështirë janë çto që kemi me shku jetën me krye. Me martesa, profesionale, çto. Çto janë vendimet? Vendimet vështira nuk i kum pas vështira as mi vendos as nuk ka do vështira atë. Perfekt. Së thjesht pasionet në mend ty me pas çto sen atë. Absolutisht po. Çka na thot pasi që u përzin topat në mikser? Çfarë ke mësuar nga sukseset dhe dështimet tua? Okej. Okay. A të kanë bëhë sukseset, që sukses është edhe arritja e famës shpejt. Dhe dhe arrin njerës me dosh ty për një periud shumë që kur kohore. Suksesi ajo është me nivele vlotë. Absolutisht. Sukses në gjithë sen që përfundan mirë. Nuk është gjithë ka sukses e vishana profesionale. Gjithë, po, sukses është... Edhe, për shumë, kur njerë të admirojnë, dojnë për personin që je. Tu ka jep një mundësi e kështë shqytëzu qatë shkurt, po ke arrit më njohë shumë në masë. Sukses, po, i lojët vetë, në ashtë ta dhe jem hi, jo që e kom posë shumë nevojnë më njohë njerës si njerës që fare jam, po thjesht kur del jashtë e mervesh që ka shumë rëndësi ajo, se nesër unë nëse të kam punë me ty, ti pa hala pa më thirr mu, nëse më ke përcjell edhe që jemi përgjegjshëm, edhe që nuk traktoj. Absolutisht. Edhe është vlerë e mirë për më ta ditë njerëz të ke fundit. Se zakonisht të njerëz të mirë, çdo që janë drejt, edhe nuk shihen edhe që thonë fëmijat që s'kan se kop nota. Po, të njerëz. E kjo është një farë mundësie që shihesh për njerin që je. Po njerëz që kanë zemrën e mirë gjithë jetën e vështirë, thonë. Ta as ato se marr, se njerë i me të lindur janë dosan edhe nuk mundesh me kanë i mirë e i qet nëse s'ta bon. Nëse. Asunë nuk jam i qet. Mu thjesht ma bon, s'po di çfarë thonë. Absolutisht. Je programuar çashtu. Mendsinë kam çashtu është çështje me të lindur, nuk është ndaj farë
suksesit që i kom jep zërone. Apo dhe sukses më nëshme konë me shku në fitness dhe me bo muskë. Po, mentalitetin, mendësin, kanë vështrimet, sheshe botën, qysh je i stresaft ose si jo, ajo është me dhonë në të zotit edhe nuk kënë ai fara arritjës. Edhe sa ki kultivu ata. Veç e këzën, si dhe rohë. Veç e këzën. E dështimet është sani po shani mirë që të mësojnë, gjithmonë, thëmë, pe i gabimit mësën. Edhe normalisht të mësën një rrugë që zbë miro që anina. Qaqë në marrone. Po jo ma në depresion nuk më ka qitë kur rrasë një dështim. Nuk është asë që presë kështu shë mrekulli. Perfekt. Sa pyjtë jo bënë në mrej? 1, 2, 3, 4, 5. Vish 5, ha? Vish 5? Okej. Opshe. Komisioni të nëse të upat janë mikser. A janë gjithë ka në regu? Gjithë pyjtë janë mikser dhe mreja mund të filloj. U kry. Dhe më dhe pyjtja e gjasht. Miq, pyjtja e gjasht. Besar Zeneli, e le dzan. Cili është qelësi i jetë gjatsis në një karjerë aktrimi? Ato shune, alo... Alo i rime japë kësi... Qili me ndonë? Nga bashkëbisedimet me aktor... Qelësi i pashmangë shumë jënë... është një farë kombinimi që mëna me qëjtë qelësi. Okej. Me thonë i diso sene dhe... Pasioni që e përmena dhe maherë, duhet me doshtë si profesion. Êshtë e pa tjetër me doshtë. Edhe fati me të përcjellë me post talent. Edhe treta mësë me pritu. A do është me kultivu, gjithë dhe ditë? Po është se na konsumujem, konsumën në artë, konsumujem në aktrim edhe njështë që smirën në aktrim. Që përmenëm seriala, teater, ka njështë që shuajnë teaterin me shumë qef, e dojnë një artë dashës. E do është qitë komplet me posë, është edhe mund në qitë set të kompletum, edhe mënej që tani është qilë që i një karrierit gjatë në aktrim. Se do është fatë njërësisht njëve nuk nga bjen me lujtë njëjtë. Për shemën të komedionat është pak ma problem se është një epoke, një komedioni. A zhanëri ma i fështirë në është komedioni në Kosovë? Po flasë në Kosovë, si e më botë, nësë jemi një popullë që nuk keshim shumë. Pak të, po zhanër është i fështirë në është i njërë në keshë, është normal. është i fështirë. Edhe më rihët pe njerëzve që kanë sens humori, edhe në vore tash ka komedi që është komedi e situatave dhe zakonisht bëhet në teater, është ma me vlerë, kuptohet, nuk është shumë komedi e foreve, kështu qëllë shumë foret, zakonisht. Se për në seriala nuk kanë kohë, se të ke fundit për një ditë dy gjirot edhe dhëtë me qitë epizodin. Për më mri një nivel shumë me komedi të situatave, mësë më bazu vis të fjala, vis të na e full në katonarski, a vëdim, e ata dhëtë me punu shumë gjatë. Normal që përdojt që kjo stili seriale afton që jenë shumë najs, knasën edhe në të keshë edhe bëdin, së është komedi... A është Ardis Lian me skenaristi ma i mirë shqiptar? I komedia, po, a i besoj që po. Besoj që po? Besoj që po. Sene që i ka buaj, i ka në dhejës. Edhe nuk ka tjetër macë. Nuk ka tjetër macë. Pyetja fundit. Cili është vlerësimi me veçant që të është bërë në profesion? Para se me përmbjus. Profesionalisht, vlerësimi më i veçantë. Profesionalisht është edhe njërën që kom qef lojen, edhe kur ku morë komplimente për atë pjesë, më ka pëlqyën. Natural edhe i logikshë. Natural edhe i logikshë. Se nuk orë najfar shkjenë sa këti, përmenimin ta. Besart, cilat jenë planët që shpëjetë të atri, sa shfaqë që i kemi, kur më i marrë me të panë përdojev, se ka më arrë me këna cimat marrë. Në përdojevit se këna njësë provave, një komedi e zezë, dhirët. Okej. Me dhe regjisor Kastriat Saqipin, edhe jena ekipa e përdojeve, Sone Ryva, Mohamed Zeka, Sindi Qitaku, është edhe jashtën Butrin Tlumi. Gojgja ekipi mirë? Po, gojgja funksionoj mirë dhe i sëtë zakonisht këtë regjisor kanë kalu mirë, po ashtu edhe publiku me produktet që i kina bojnë teater. Perfekt. Edhe shpresoj në fund të prillit, është gati premiera dhe dhe në ordën a po. Falendje për kohën shumë. Falenderoj. Mirë të dashur, këtu erdhëm edhe në minutat e fundit për këtë emision. Duke uruar dhe shpresuar që një ndatë të knaqër me gjitha që kemi përgadit, ne lëm të kemi javës jetër në të njëjtin termen e shtun ora 20-10 minuta. Ju vazhdojnë në gjeli në rjetët tona sociale, qofë në Instagram ose në Facebook me emrin Zaru.k, gjithashtu të gjitha emisionit, intervisat e ndara, të shkëputra i gjeni edhe në kanalin zyrtar të rëtëkës, po me të njëjtin emër në Zaru.k. Ka shpërsonte, e lëm të kemi javës jetër. Natër.